Miqtë e Ekuilibër, selam aleikum dhe mirëseshijemi. Do të flasim sot për konfliktin, për polemikën. Konflikti i cili buron shpesh nga zilia, nga inatet e ndryshme, qoftë në rrafshin individual, qoftë në atë, po themi, institucional, po qoftë dhe brenda shoqërisë. Sa e rrezikshme është ky lloj smire, ky lloj zilie, e cila na sill pastaj në një konflikt që shpesh kur e shohim nga larg është një konflikt i panevojshëm. Edhe sa të nevojshme e kemi unifikimin rreth çështjeve më madhore se sa po themi grimcave të vogla, të cilat burimin e kanë prej zilis. Po cila është po themi qasja islame rreth këtyre çështjeve, duke qenë se shpesh smira, zilia është dhe njerëzore, është dhe e brendësuar tek çdo individ. Si na shëron Islami këtë lloj sëmundje dhe këtë lloj cilësie të ulët. Dhe për të kuptuar më gjerë këtë temë do të jemi në shoqërinë e hoxhës nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mirë se u gjetëm. Hoxh, është një term që e gjejmë që dietarët e përmendin shpesh, e cila quhet sëmundja e popujve, duket sikur të gjithë popujt pas kanë një sëmundje të përbashkët që i karakterizon her pas here. Çfarë është ky term, me çfarë lidhet? Çfarë kupton? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Filloj me emrin e Allahut mëshirës së mëshirëplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin me pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në gjykimit. Kjo çështje buron nga një hadith i pejgamberit apo transmetim prej pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili thot: "Dabba ilaykum da'ul umam." Ju ka sulmu smundja e popujve. El-hasadu wal-baghdha. Smira dhe urrëti. Ne e dim tashmë me fjalë që Islami i ka kushtuar një vëmendje të veçantë sferës së zemrës apo të shpirtit, si në Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit alayhis salam. Edhe në aspektin doktrinar, parimor, po edhe në aspektin e mënyrave të diagnostifikimit. Se kjo është një sëmundje të zemrës. Absolutisht. Absolutisht. Që në fundit me do apo s'do ka lidhje të drejtë për drejtë në mënyrën se si i konceptojmë gjërat, domethënë. Po gjithsesi për ta shtjelluar atë që nisëm, këto smundje, pra edhe mekanizmat që ka përcaktuar Islami për ta diagnostifikuar veten në aspektin pozitiv dhe negativ, edhe kjo është një nga mënyrat që Islami ka kushtuar vëmendje shpirtit, por edhe me mënyrën se si kultivohen vlerat pozitive dhe le të themi sundohen sepse nuk mund të ç'bëhen, sundohen dhe manipulohen dhe manovrohen dhe përdorohen dhe faktorizohen me fjalë ndjenjat, si më thënë, negative dhe lodhse brenda vetes. Kështu që Islami ka kushtuar vëmendje të veçantë kësaj çështje, duke pas parasysh se zemra fundit është vatra e nxehtësisë ose ftohtësisë, vatra e le të themi vlerave pozitive ose Zoti na rujt me fjalët e ndjenjave dhe emocioneve negative, të cilat shtyn fundit gjymtyrët edhe njeriu dhe se njeriu dhe monitorojnë atë për mirë ose për keq. Edhe sëmundjet e popujve fillojnë si diçka individuale, personale që buron në zemrat e individëve ndryshëm. Dhe këtë në tërheq vëmendjen me ky transmetim për pejgamberin alayhis salam, ju ka sulmuar sëmundja e popujve. Pavarësisht se nuk mund të themi kështu, popujt kanë zemër. Njeriu ka zemër. Bukur, nëse futemi në teoritë kështu, le të themi organike, sociale, me fjalë mund të themi që kujdes se çfarë shoqëria funksionon si individi. Okej, edhe unë personalisht mendoj se edhe kështu është, me fjalë shoqëria funksionon si individi. Por kur flasim për zemër individual. Por këtu me fjalë ky transmetim atë vëmendjen ku që nëse individët janë të prekur me këto lloj smundjesh, do të sillen me njëri tjetrin mbas këtyre smundjeve. Dhe do të kthehet me fjalë kjo lloj smundje në monitorues të sjelljes shoqërore. Dhe do të jetë me fjalë Zoti na rujt kjo, do të jetë. Pra thot Allahu më në Kur'an, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e popullit derisa ata të ndryshojnë atë që kanë brenda nefseve të tyre. Ma fi anfusihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma fi anfusihim. Allahu më nuk e ndryshon gjendjen e popullit derisa ata të ndryshojnë çka në nefset e tyre. Pra brenda, ma fi, kjo fia tregon me fjalë për diçka brenda, jo jashtë. Që kupton zemrën, pra që kupton shpirtin dhe zemrën. Dhe kjo është nga smundjet më të rrezikshme. Smira dhe urrëtia. Pse? Për arsye se smira në fundit, pse thot pejgamberi alayhis salam, rujuni smirën sepse smira i djeg punët e mira siç djeg zjarri drunët e thata.
Bukur, sepse smira është për aty në smundjeve që monitoron më shumti sjelljet shoqërore. Dhe e ka efektin e drejt për drejt me shoqërinë. Për shembull, vetë perceptimi ose më të vetë vlerësimi i duhur, jo i duhur, ose le të themi inferioriteti, ose le të themi paragjykimi i vetes. Gjitha këto më janë përgjithësi kthehen tek vetë njeriu, që janë smundje të brendshme. Po që manifestohet pashmangshëm pastaj në komunikimin e tij. Ka efekte shoqërore, por se zilia mbi të gjitha, veç asaj që shkatron vetë personin, por mbi të gjitha ndikon në mënyrë të drejtë për drejt në marrëdhëniet shoqërore. Se automatikisht do të shfaqet diku se të kundërt. Se çdo thot zili, zili është dy kategori, zili e lejuar dhe zili me fjalë haram. Haram në gjellave e plot haram, pra shumë e ndaluar. E lejuar është, Zoti ty të ka dhënë një mirësi. Dhe unë them, o Zot, më fal më mëso edhe mua një mirësi të tillë. Madje më të mirë se sa ai. Nxitur nga mirësia që shef përballë. Po. Zilia e haram e ndaluar dhe sa më me fjalë le të qëndrojmë ke e para, sa më le të themi e rëndësishme të jetë çështja, për cilën ti ke zili në këtë lloj forme, në kategorinë e parë të zilis, aq më rëndësishme është edhe zilia. Se këtu kemi të bëjmë me një zili që nxit për konkurrencë për mirë. Ti për shembull ke dije. Edhe unë them, o Zot më fal, ma jep edhe mua atë dije dhe më tepër se sa haq. Kjo është zili. Prandaj thot pejgamberi alayhis salam, nuk ka zili përveç në dy çështje. Në çështjen e dijes edhe në çështjen e ibadetit. O Zot më fal, më jep dije si puna aty dhe më tepër, dhe o Zot më mundso më fal që unë të më fal të jem në ibadet akoma dhe më lart se sa tjetri. Kurse zilia e ndaluar, që është haram edhe është shkatrimtare e marrëdhënieve, prandaj thot pejgamberi, shkatron punë si shkatron zjarri drut e thata. Dhe këtu ka parasysh erdhe me i fjalë marrëdhënie shoqërore. Se në fund njeriu është qenie shoqërore kontribuese, që ka efekt. Bukur ka efekt në shoqëri, do apo s'do. Dhe nëse njeriu ka zili në zemër, Zoti na rujt, këtë lloj kontributi që do apo s'do ta jap, ai e shkatron. E bën të pavlefshëm. Dhe këtu kemi të bëjmë me zilin haram. Ç'është zili haram? Që ti me i fjalë tjetri ka diçka dhe ti kërkon me i fjalë çajt mos e ket atë. Dhe shikoni, po të shikojmë te ky po shikojmë këtë transmetim, është shoqëri kush, zilia dhe urrëtia. Ke një urrëtie për atë që tjetri zotëron. Që do të thotë urrëtia është pasojë dhe fryti kujt? I zilis. Është formën e hasedit pastaj. Formën e hasedit dhe smirës. Më drejtë themi smirës. Momentin që njeriu ka smirë natyrshëm urren. Pa urren tjetrin. Dhe do të shikosh me fjalë njerëz që urren pa shkak. Pse urren? Ç'të ka bë? Edhe kur hyn të ta interpretoj se pse urren, do të shikosh që gjitha çështjet janë jo vetëm subjektive, po janë fantazi. Edhe nuk mund gjesh një shkak real me fjalë i cili mund ta mbështesë me fjalë dhe mund ta justifikojë dhe për ligj me fjalë urrëtitjen e personit ndaj tjetrit. Dhe do të shikosh dhe konstatosh më vonë që është çështje zilie. Dhe kjo pastaj fillon dhe monitoron me marrëdhëniet. Dhe kjo vetvete, shive, pse thot pejgamberi apo transmetohet se thot pejgamberi, ju ka smundje e popujve, sepse zilia çon shkatrim. Zilia çon në shkatrim, çon me fjalë në prapambetje, çon në degradim. Sepse ti nuk le me fjalë, nuk mund ta shohësh, më Zoti na rujt, njeriu s'mund me zili, nuk mund ta shoh të mirën tek tjetri. Dhe nuk mund ta shikojë me fjalë tjetrën që të bëj mirë ose të heci dhe të progresoj. Dhe kjo vetvete nuk e shikon me fjalë, ti nuk do që tjetri të jetë i dishëm, nuk do që tjetri të jetë i suksesshëm, të jetë i pasur, të jetë për shembull fisnik, të jetë me sjellje të mirë, apo të ketë një lloj pozite, nuk e do ti këtë fare. E çfarë është kjo? Nuk ja do këti. Përfitiro sikur gjithë njerëzit sillen kështu. Kjo çon degradim. Ti kontribuon për të shkatruar popull. Shkatruar edhe popull. Për shembull, më i fjalë, pse u shkatrua populli Salihut? Pse e therrën devën e Salihut? Nga zelia. Nga zelia e therrën, më thënë. Pse për shembull pjesa e madhe e politeistëve të Mekës dhe kapot e tyre, le themi kryeja e tyre, kokat e tyre, nuk e besuan pejgamberin, siç ishte Abu Xhehli dhe Abu Sufjani. Nga zelia. Madje transmetohet se ata e pyetën njëri tjetrin, pse nuk e beson Muhamedit? Po ti tha pse nuk e beson Muhamedit? Sepse do të thonë njerëzit me i fjalë që ata kanë këtë, ne kemi këtë, ata kanë këtë. Ata kanë këto privilegje lidhe me haxhit, ne kemi këto privilegje lidhe me qabën, si më thënë, apo me shërbimin ndaj haxhillarëve. Dhe do të thonë arabët që fisi Muhamedit ka Muhamedin profet, kurse ne s'kemi profet. Pa ishte zilia. Ajo më i fjalë që pra arrini zilia dhe e bën njeriu që të mohojë edhe të vërtetën, pavarësisht se e konstaton atë. Dhe pastaj natyrshëm bëhet sebeb zilia për konflikte. Pra zilia vret. Zilia shkel, zilia dhunon, zilia robron, zilia masakron. Për shumë krime dhe shumë këqija që i shohim, ndodhi për shkak të zilisë. Po themi sebebi është zilia apo haseti absolutisht individual. Dhe njeriu fillon dhe monitoron sjelljen e vet me mbas të kësaj ndjenje negative dhe natyrshëm pastaj ndodhin përçarjet. Syve dhe kjo kalon pastaj në nivel popujsh. Bukur popull caktuar dhe etni caktuar nuk kanë asnjë lloj shkaku material për të pasur mirësi me popull tjetër. Kanë zili, se nuk duan ta shohin më lart se saj.
Dhe në këtë shpesh her pas here e shohim të reflektuar veçanërisht në popujt e Ballkanit. Madje edhe në çështje në evente me fjalë banale, siç janë kampionate të caktuara apo le të themi evente sportive të caktuara apo kulturore të caktuara. Ndihmuar edhe nga temperamenti që reagojnë me Se për çfarë e bën këtë gjë? Mungon gjaktësia. Ndërkohë që për më tepër, duke pas parasysh këtu dhe këtu faktorizohen pastaj shumë elemente të tjerë. Element pastaj ndihmës që e kthejnë asetin pastaj me fjalë, por shumë të madhe. Në bosh kush është? Ku vlon Kazani? Kazani vlon me fjalë tek Zilia. Edhe kështu pastaj ndodhin konflikte. Kështu ndodhin pastaj acaror marrëdhëniet akoma dhe më tepër. Për shkakun më të vogël, si më tha, përdoret për ta kthyer me fjalë në pra me fjalë çimja bëhet tra. Edhe ju përmendë profesor se Zilia si thua është një inat për si thua për atë që tjetri zotëron duke mos dashur që mirësia e tij të zmandohet dhe të shtohet. Dhe shpesh kjo kthehet pastaj edhe në një lloj akuze edhe në një lloj po themi polemike të panevojshëm. Po përpara se të kalojmë nëpër masat e popujve, shpesh e shohim që kjo cilësi nuk mungon edhe tek ata njerëz me të cilët pritshmëria është ndryshe. Ata që janë misionar të fesë islame, të cilët pretendojnë se sidosh kanë dalë në këtë mejdan për të sakrifikuar vetët e tyre për vlera më të larta. Por jo vetëm që tek ta nuk mendohet që të ketë zili, por se mendohet që ata janë njerëz që sakrifikojnë veten e tyre për diçka më të madhe. Po nuk është e pashmangshme. E gjejmë her pas here. Si do ta kuptojmë këtë cilësi edhe tek ata që po themi janë aktivistë islam, misionar të ndryshëm, dikush mund të jetë në pozitën e po themi ka një aktivitet, në të jetë hoxh. E shohim që flasin për njëri tjetrin për si thua, e shohim si një konkurrencë. E para gjë do të pas parasysh se çështja e zilisë është tendencë njerëzore e brendshme, që e kanë të gjithë pa përjashtim. Që nuk i shpëton dot askush, nëse mund të themi. Dhe ajo merr vlera pozitive ose negative sipas çështjes me cilën ka të bëjë ose kategorisë me cilën ka të bëjë. Për shembull, zilia pozitive që ne përmendet pak më sipër, tek dietarët, tek njerëzit aktiv, tek njerëzit e suksesshëm, ka vlerë akoma më tepër sepse ndikon për zhvillimin e një konkurrencë akoma më të madhe pozitive. Dhe kjo sjell zhvillim. Pa e thot pejgamberi me fjalë ka zilia është në çfarë? Në këto dy gjëra. Sepse këto dy gjëra janë faktikisht me fjalë eliksiri i zhvillimit të individit dhe të popujve. Bukur, dhe konkurenca mes, le të themi, intelektualëve nuk është si konkurenca mes, le të themi, njerëzve të thjeshtë. Konkurenca mes hoxhallarëve nuk është si konkurenca mes besimtarëve të thjeshtë në aspektin pozitiv. Konkurenca për dije, konkurenca për mirë, për ta përhap fjalën e Zotit, për të marrë sa më shumë sevap, për kontribut pozitiv. Për kontribut pozitiv etj. Për shembull, me fjalë, kjo konkurencë ka qenë mes pejgamberëve, alayhisalatu wassalam. Pra transmetohet me fjalë se Musa alayhisalatu wassalam i tha Allahut, mandushëm, kush do jetë populli më i madh me fjalë ditën e Kiametit. Dhe Allahu mandushëm ja shfaqi Musait me fjalë popujt, pra popujt besimtar. Edhe pa i popull shumë të madh. Tha Musa alayhisalatu wassalam, Allahu mandushëm bëj këtë popullin tim, tha, po ky është populli jote Musa. Pastaj pa një popull akoma më të madh. Tha Allahu mandushëm, po këta kush janë? Këta janë pasues të Muhamedit alayhisalatu wassalam. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Takathiru tazawwaju al-walud al-wadud fa inni mukathirun bikum al-umam. Pa martoheni me fjalë dhe shtoni familjet tuaja me ata që lindin. Sepse unë ditën e Kiametit, si më thanë, do të krenohem me ju përpara popujve të tjerë. Kjo është konkurrencë për mirë. Kjo është zhvillim, si më thanë. Bukur, popujt konkurrojnë në zhvillim, në shkencë, bukur, pra kjo lloj konkurrencë ndryshon nga konkurrenca në konkurrencë, më thënë. Bukur, kjo lloj çështje, pra kjo lloj zilie, si më thënë. Pra nxit me fjalë për zhvillimin e konkurrencave në fusha ndryshme. Kurse në krahun tjetër, konkurrenca negative, Zoti na ruaj me fjalë ose zilia për keq ose zilia negative, pastaj e ep efektin negativ në varësi me fjalë të personave dhe të kategorive që preken me të. Zilia mes njerëzve të thjeshtë, pa zilia negative, normalisht shumë e damshme. Përmes vetëm mes tyre. Shumë e damshme. Por në fundit pra nuk është zilia dy komshive si zilia mes dy presidentëve. Nuk është zilia mes dy kolegëve si zilia mes dy kryeministrave ose dy shtete ose pra dami këtu është shumë më i madh se saktuesmi. Pra, për të kthyer aty ku nisëm, zilia është një tendencë e brendshme. Një cilësi e brendshme me fjalë njerëzore. Bukur, sa kaq nga kjo lloj cilësie nuk shpëton me fjalë asnjë lloj kategorie. Pra ne kemi transmetim prej pejgamberit alayhisalatu wassalam. Pesë cilësi nuk mund shpëtojë njeriu prej tyre asnjëherë. Një nga këto cilësi me fjalë zilia. Po çfarë na thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kur ta ndjeni këtë lloj cilësie brenda, pra këtu ka fjalën për cilësi negative, për aspektin negativ të smirës, për smirë ka fjalën, mos i shkoni mbrapa. Do të ketë një përpjekje të vazhdueshme për ta frenuar dhe për ta. Dhe Ibn Taymija, Zoti e mëshiroft, thot: "Ma salima jasadu min hasad
walakin al-kerime yukhfihi, wal-laime yubdihi. As kërkush nuk shpëton prej hasedit, thot Ibn Taymija. As kërkush nuk shpëton. Por fisniku e sundon, e fsheh. Pra nuk e le që shfaqet dhe nuk e le që zilia t'ja monitoroj me fjasjellet e vetë. Bukur, kurse Zotin e rujt, ciniku është ai që e shfaq. Dhe që e le me fjazilin që t'i monitoroj sjelljet e vetë. Dhe këtu me fjalë nga ky koncept që na jep edhe hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe na e potencon edhe apo sintetizon me fjalë edhe Ibn Taymija, kuptojmë që zilia është diçka e brendshme. Pra Islami ka ardhur për të na mësuar, siç e përmendëm pak më tepër dhe kemi përmendur edhe herë tjera, për të na mësuar se si ti monitorojmë emocionet tona, po jo se si ti ç'bëjmë. Zilia vetë është një vlerë shumë e madhe. Po të mos ishte zilia nuk do të kishte zhvillim. Bukur? Por, shive pra, ne i ndam pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kemi zili përparimtare, kemi zili shkatrimtare. Pra përpjekja është që këtë zilin shkatrimtare të mundohemi që ta tjetërsojmë ne ta ose më drejt ta faktorizojmë për mirë. Për mirë. Bukur. Për shembull, me fuqia bërthamore, përdoret për energji, përdoret për zhvillim, përdoret për shkatrim. Ajo ekziston. Ajo ekziston, do apo s'do, ekziston se ka kriju Zoti. Po mbra pse e përdor? Thika. E përdor për pret bukën me fjalë, mazallaj përdor për vranjërën, Zoti na rujt. Bukur, pra është e brendshme. Ama me fjalë. Në krahun tjetër, a preken me fjalë njerëz misionar, absolutisht që preken. Sepse dobësia është çështje. Pra me fjalë çdo njeri me fjalë momentin caktuar me tjetrës mund bie prej kësaj. Bukur, përgjegjësia është më e madhe. Ashtu siç sevapi i monitorimit të zilis varet nga njeriu dhe nga pozita e tij, ashtu dhe dami me fjalë varet sipas nivelit dhe pozitës që ka ai. Kështu që me fjalë ne kemi të bëjmë me diçka normale këtu. Por nuk është normale mos monitorimi i duri i kësaj. Pse ndodh? Ndodh në shumë raste me për shkak të dobësisë njerëzore. E dyta gjë ndodh me fjalë për shkak le të themi të mospunimit me veten. Sa më e lartë jetë grada e njeriu, aq më e madhe duhet të jetë lufta me veten ose më të puna me veten, sepse aq më e madhe është lufta me nefsin. Se përvallet me shumë situata, shejtani i mallkuar ishte në gradën më të lartë me fjalë të adhurimit. Pra ishte kryesuesi i melekëve. Çfarë ndodhi? Pozita shumë e lartë. E prekus mund e kush zilia. Do të thotë me fjalë sa më i lartë jesh në pozita ndërshoqërore intelektuale, hoxhallar, intelektual, mendimtar, kujdes se çfarë, prijes, drejtues, aq më e madhe me fjalë është aq më e madh është rreziku i prekjes nga zilia. Sepse aq më e madh është konkurrenca. Që do të thonë në krahun tjetër, aq më e madhe duhet të jetë vëmendja ndaj nefsit dhe aq më e madhe duhet të jetë puna me veten sepse aq më e madhe është lufta. Pra ne thot pejgamberi alayhis salam, ditën e Kiametit me 3 kategori do të ndizet zjarri i xhenemit. Me ata që dha shumë para, me ata me fjalë që ra dëshmor dhe me dietarin. Bukur? Sepse i pyeti me fjalë, Allahu mamnushëm, dhe në fund konstatuan të gjitha të 3 këto kategoritë, se atë çka kishin bërë nuk kishin bërë për atë Zotit. Por e kishin bërë me fjalë për të marrë diçka nga kjo dynja dhe për të marrë famë dhe bukur. Pa që do të thotë, kishin haru veten. Pra kishin shkput vëmendjen nga vetja e tyre tek puna që po bëjnë. Dhe kjo është një rrezik shumë. Edhe pse veprimi ishte i madh dhe interesant, burimi i saj nuk ishte siç e vetë. Ky është një rrezik shumë i madh. Bukur, pra në Islami është ekuilibër. Ekuilibër mes kujt? Mes vëmendjes, pra ekuilibër i vëmendjes ndaj punës dhe ndaj nefsit. Pa ky është ekuilibri. Lidhe me vëmendjen, ti duhet të kesh vëmendje. Saç duhet ta kesh vëmendje ndaj punës që bën, aq duhet ta kesh vëmendje ndaj nefsit tan. Madje, siç më i fjalë na thonë ulemat ton, punët e zemrës janë më të mira sa punët e gjymtyrëve. Ma mirë me i fjalë pranosh që ti hysh në hak punës materiale që ti po bën, pra konkretizimit, se sa ti hysh në hak saj. Sepse po hyn në hak saj, me bë sa dush jashtë, s'hyn punë. Nuk pranohet dhe pastaj edhe ajo do vijë moment që qëllimi kush është? Do shkatërrohet. Është kabuli, është pranimi. Plus kësaj, efekti i veprimtarisë tonë në terren, për shembull efekti i veprimtarisë tonë si hoxhallar dhe si misionar, varet nga kush? Jo nga sasia që bëjmë. Madje as nga elokuenca më fjalë. Madje as nga le të themi estetika dhe kopsitja me fjalë le të themi estetike jashtme e veprimtarisë që bëjmë. Varet nga ajo këtu brenda. Se sa i kemi bërë për hadër të Zotit. Dhe kjo s'ka lidhje vetëm me hoxhallar, ka lidhje me gjithë njerëzit. E ke qenisur brenda mirë, e qenisur ka për dal jashtë, se s'bën. Ka për dal qenisur se s'bën ajo. Po edhe në momentin kur për arsye materiale, për arsye teknike, stonon ka për të rregulluar për të resa shqetësimi i sinqert të jashtë. Por duhet kuptojmë me fjalë që sa më të prekur të jenë shtresat elitare
dhe shtresat e leadershipit, si në aspektin e vendimit, në aspektin politik, në aspektin ekonomik, dhe në aspektin vleror aksiologjik, si me thanë, apo fetar, aq më të rrezikuara do të jenë me fjalë masat dhe pasuesit e tyre. Përçarja dhe krisja në marrëdhënie mes le themi shtresave elitare të shoqërisë reflekton në mënyrë të drejtë me fjalë në marrëdhëniet mes masave. Nëse hoxhallarët, hoxha filan xhamie me hoxhën filan xhamie, u shkojnë mirë me njëri tjetrin, kanë rakordancë, kanë respekt dhe kanë konsiderat, edhe xhamatët do të shkojnë mirë me njëri tjetrin, dhe do e respektojnë njëri tjetrin. Nëse imamlarët do të fillojnë, apo edhe liderët, flasim për liderët politikë, siç shohim sot në aktualitetin tonë. Bukur, pse për shkak shohim këtë lloj, le të themi, këtë lloj fraksioni ose fraktarizmi me fjalë marrëdhëniet mes popullit, në popullin tonë le të flasim, në shoqëri. Për arsye me fjalë se komunikimi i lartë. Pra ata rrezatojnë në shtresat elitare polemiket pa nevojë. Është me fjalë reflekton çfarë? Përçarje. Bukur sepse stresa elitare edhe edukues për popujt. Nëse kemi vazhdimisht me fjalë debat dhe polemik përçarse, sharse, fyrse, denigruese, kjo do reflektojë edhe poshtë. Por në momentin që e merr vesh me fjalë le të themi i djathti, individi thjesht, me përkatësi djathta, me fjalë që filani me fjalë është me përkatësi të majta. Në shumë raste si reflekton. Do apo zot dhe kjo do reflektojë me fjalë marrëdhënie. Dhe pa kuptuar njeriu këtë nivel ideologjie dhe zot na rën nivel feje. Kurse në momentin që stresat elitare kanë komunikim vllazëror, do ka një sens punojnë për të njëjtën kaos, justifikimi edhe në raste kur nuk janë dakord me diçka që shohin, po mundojnë ta justifikojnë. Po, kur e justifikojnë njëri tjetrin me fjalë, kjo do reflektojë edhe në popull. Nëse stresat elitare punojnë për të njëjtën qëllim, për të njëjtën kaos, ndihmojnë dhe përkrahin njëri tjetrin, e kritikojnë kritika konstruktive, por njëkohësisht bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të njëjtën kaos, për kauzën e interesit të popullit, edhe populli do të mobilizohet. Dhe do të reflektojë, si më thënë, do të reflektojë në jetën e përditshme. Me që ti specifikove dhe hoxhallarit. Kjo vlen specifikisht për hoxhallarët. Nëse hoxhallarët do të shkojnë mirë me njëri tjetrin, do të reflektojnë respekt, dashuri, konsiderat, vlerësim për mundin e tjetër dhe pozitat me fjalë që u ka dhënë Zoti, kjo në mënyrë të drejtë vërtet do të reflektojë edhe tek xhamati i thjeshtë. Se s'bën, do të reflektojë, kjo është e provuar. Kam marrë pjesë personalisht në një nga aktivitetet, evente të konsiderueshme dhe të mëdha të muslimanëve jashtë Shqipërisë. Dhe më të çudi se një prej besimtarëve që merrte pjesë në këto evente mos odiste nga larg. Më çuditësh, 2-3 ditë rresht. Bashkë me mua me fjalë në këtë event ishte një nga hoxhallarët dhe kolegë i nderuar dhe respektuar aktiv në sferën e ftesës islame në Shqipëri. Dhe më gjërë se sa kaq me fjalë. Më vjen ky besimtar i thjesht, më jep dorën, por çfarë, nuk e njeh fare. Thot hoxh, Allah ta shpërblet me të mira. Them çka kanë gjë. U bë 2-3 ditë që më sodit. Thot kam pa ty, thot edhe hoxhën tjetër me fjalë vazhdimisht duke buzëqesh me njëri tjetrin, duke respektuar njëri tjetrin, duke i dhënë përparësi njëri tjetrit edhe në prirje, edhe në ligjërim, edhe në kujtesat e radh. Nuk e kisha menduar me fjalë që hoxhallarët shkojnë kaq mirë me njëri tjetrin. Duke menduar tha se ju në shumë aspekte keni mendime ndryshme me njëri tjetrin. Po ta dini tha se me këtë lloj sjellje keni reflektuar tha shumë vlerë pozitive dhe reflektoni vlera shumë pozitive ndaj xhamatit. Dhe ta dini dhe kjo ishte e fundit dhe mpreku. Sa më mirë shkoni ju me njëri tjetrin, aq më mirë shkon edhe xhamatit. Dhe ndoni me përçar xhamatit, përçauni ju hoxhallarët. Pikërisht. Dhe për të folur profesor për këtë, po themi, këtë përpjekje të ruajtjes së kohezionit social, jo vetëm mes besimtarëve, po edhe brenda të gjithë shoqërisë, shpesh kemi dhe shembuj kuranor apo në historinë e dietarëve. Po duke qenë se është temë mjaft e rëndësishme, le të japim kohën në pjesën e dytë. Ndërmiq, shkputemi për pak momente dhe rikthehemi përsëri. Rikthehemi në studio miq, po flasim pikërisht për hasetin dhe zilin, e cila sjell pastaj polemika të panevojshme. Polemika të cilat reflektohen edhe në rangje më të larta tek njerëzit me më ndikim në shoqëri, dhe të cilat pastaj kthehen në sëmundje të popujve, siç e ka quajtur profeti alayhis salam, ku rrezikon që të, po themi, të humbas kohezioni social i gjithë shoqërisë. Dhe për të ruajtur këtë kohezion social dhe për të shmangur këtë lloj polemikash, ne shpesh gjejmë shembuj dhe udhëzime të duhura nga Kurani famullar, se si njerëzit e mençur që përmenden këtë Kuran janë kujdesur shumë që polemikën ta mbajnë, po themi, sa më larg rrezikimit të kohezionit social. Profesor, nëse mund të silli diçka prej, po themi, prej kurimit që mund të arrijmë me Kuran për këtë çështje. Logjika që solle është realisht shumë
jetike, shumë e qëndësishme. Hasedi përcakton një lloj status quo-je. Pastaj me i fjalë njeriu për ta justifikuar këtë status quo, përdor lloj mekanizmash, lloj justifikimesh, të cilat përmblidhen tek ajo që quhet polemik. Pra njeriu që funksionon dhe monitoron sjelljen e vet mbas ta hasedit apo smirës, ai si më thënë më shumë të bie pre e polemikave. Polemizon pa arsye, pastaj thjesht për të mbrojtur status quo. Sjell çfarë lloj me fjalë shembulli, çfarë lloj argumenti, çfarë lloj arsyetimi, që janë argumente dhe janë arsyetime, e rëndësishme ai do ta mbrojë status quo-n e vet me gjitha format. Bukur. Prandaj edhe pejgamberi alayhis salam na sjell një thënie tjetër shumë të fuqishme. Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal. Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal. Çdo popull që ka humb, pasi është udhëzu, arsyeja kryesore ka qenë polemike. Ç'kupton me polemik? Diskutimi dhe debati i zgjatur dhe i zgjatur dhe i stërzgjatur në çështje me fjalë jo jetike, jo të rëndësishme. Që konsumon energji, duke mos progresuar dhe që në përgjithësi qëllimi nuk është për të nxjerrë pa të vërtetën, por për të justifikuar status quo-n që vjen si pasojë e kujt? E zilisë. Ti ke përcaktuar tjetri ka përcaktuar veten si status quo, do ta ruaj me gjitha format, fatikisht nuk e meriton me meritokraci. Po zilia e bën me fjalë që ta konsideroj veten aty. Dhe i futi kësaj. Dhe kjo rrafshin individual, edhe rrafshin le të themi global, edhe rrafshin me fjalë social, madje edhe ndërmjet popujve. Për shembull nacionalizmi ekstrem është një nga smundjet më të rrezikshme që vjen si pasojë kujt? E zilisë. Dhe po shikosh sot popujt, edhe këtu e dekada dhe shekuj për mos më thënë, një nga gjërat që kanë zhvilluar më shumti dhe që është realisht janë lodh popujt me të është polemika. Me fjalë shpik argumente, shpik arsyetime, trillon me fjalë të themi fakte, që janë fakte, si për trut status quo-n e tyre. Dhe mbas kush është? Është zilia. Pra baza e marrëdhënieve me fjalë është me fjalë totalisht me fjalë të pavërteta, si më thënë, por rëndësishme një popull i caktuar e shef vetëm këtu, bukur dhe do ta shikoj vetëm me fjalë aty ku është me fjalë edhe në kurizë me fjalë të popujve, popujt tjerë dhe me fjalë Ballkani ka të shquar këtë lloj çështje, për fat keq. E rëndësishme. Pra ne thot pejgamberi alayhis salam, sa herë që është humb një popull, pasi është udhëzu, është humb për shkak me fjalë të polemikës. Pse është humb për shkak të polemikës? Është humb për shkak të polemikës sepse me fjalë rreth parë ti kërkon që të ruash si popull apo si individ me fjalë. Le të themi status quo-n tënde edhe me të padrejtë. E dyta, nëpërmjet polemikës kërkon të trillosh fakte dhe argumenta edhe në kurisë të tjetrit. Edhe duke shpif me fjalë në kurisë të tjetrit, duke shpif për veten tënde, por duke menduar me fjalë se po shpif në interesin tënd. Edhe duke trilluar dhe duke faktorizuar elemente të tjerë të jashtëm me fjalë kundër popullit filan. Bukur dhe kjo fatikisht çon humbje, sepse është devijim nga e vërteta, edhe shkputje, dhe kjo është nga pasojat më të rënda, shkputje e vëmendjes drejt çështjeve dytësore, jo reale, jo thelbësore, prej çështjeve me fjalë reale, parsore, thelbësore. Pra polemika e shkput vëmendjen totalisht. Plus kësaj, polemika me fjalë krijon hendeqe madhore mes popujve, dhe mes njerëzve, dhe mes shoqërive. Dhe bën me fjalë që të harosh atë që është thelbësore në marrëdhënie me njerëzit, si më thënë, që është si më thënë mbarvajtja e marrëdhënieve ndërnjerëzore dhe vllazërore. Kemi shembullin e Musait me Harunin. Kur Musai e ftoi Allahu mandushëm që të flasë më të drejt për drejt me të në kodrën Turi Sina, e la Harunin, që dhe Haruni alayhis salam ishte profet, e la me fjalë le themi përgjegjës ose drejtues ose lider të popullit vet. Bukur. Iku Musa alayhis salam, ç'a bëri Benu Israilet, ç'a bën? Adhuruan viçin. U kthyen në idhujtari. U kthyen në idhujtari në sy të Harunit alayhis salam. Bukur. Erdhi Musa alayhis salam, është shumë i zemëruar. Pa kemi të bëjmë me profet, që të dy ishin profeta. Musa alayhis salam nga zemrimi hodhi dhe ato pllakata ku kishte shkruajtur fjalën e Zotit dhe u thyn. Dhe e kapi Harunin për krahërori dhe për kokë, për flokësh. Tamam? Dhe tha Haruni çfarë? O vllau im, mos më kap as për mjekje dhe as për kokë. As për mjekje dhe as për kokë. Unë pata frikë se do më thuash që ti i përçave Benu Israilit. Pa i lash, se i tha Musa alayhis salam, pse nuk i ndalove? Tha Haruni alayhis salam, para ata me fjalë bën kundër vullnetit tim. E dyta, nëse do të kisha ndërhyr me forcë,
do të ishim për çfarë? Do bëj konflikt. Shikoni, le të themi logjika. Logjik profetike. Se edhe Haruni ishte profet. Mos harrojmë të gjë. Edhe Haruni ishte profet. Bukur. Dhe sjelljet e Haruni ishin të monitoruar me çfarë? Nëpërmjet vahjit. Fundit çfarë? Kishte frymën e vahjit. Frymën e veratës finore. Nëse këto veprime do ta kishte bënë dietar, i shquar, gjëja e parë që do të them është dietar. Pas po e bën kështu. Për mënyrë arbitrare, është dietar. Pra ka fryma e dijes që ka me fe, ka udhëzuar drejt kësaj. Pra ka përdor dijen për përcaktuar këtë qendrim. Ai ishte profet. E pakta gjë që duhet të themi që është fryma e revelatës hynore, pra le të themi, fryma në ç'aspekt fryma. Pra kjo dije hynore që ka pas, sa natyrisht ka pranë ç'a do bëj? Si do pozicionohem? Pa është menduar për më të mirë. Absolutisht. Profet. Do të mbaj unitetin. Derisa të vi Musa dhe ta kurojmë këtë problem. Dhe çfarë bëri pastaj? Ishte në saj të rujtjes së këtij uniteti që kishte realizuar Haruni, që i mundsoi Musait pasi erdhi ta kuroj problemin. Nëse Haruni do të ishte sjell kështu, Benu Israilit do të ishin përça, do të kishin hik dhe Zoti na rujt mazallat do kishin vdekur në politeizëm. Por i mbajti top. I mbajti bashk. Erdhi Musai. Dhe u përmend pastaj për zgjidhjen që kishte bërë Haruni. Edhe i tha Samiriut, hajde këtu, ç'a je ti? Unë jam filani. Po pse e bëre këtë? Po jam dërguar sprovë. Mi tha, më jep atë viçin këtu. E shkriu. E bëri pluhur, e hodhi në det. Ja ku është Zoti juaj. Ata e panë me sytë e ty në Benu Israilit, se ç'pas ka qenë ai viç. Dhe po të ishte Zoti, ishte bërë veten e vet. Mi po, duke rujt me i fjalë Haruni a.s. unitetin e popullit i bëri të mundus Mosait pastaj a.s. të rregullojë si më. Pra këtu kemi përsëri një rregull që për të ruajtur atë çka është më e madhe, shpesh tolerojmë dhe në ato gjëra të cilat janë të drejta, janë të vërteta, por nuk janë çështje po themi që nuk ekzistojnë. Këtu pastaj shirku është diçka e rëndë. Absolutisht. Ose rasti i profetit Lesem kur përmend se nëse arabët nuk do ishin të rinë në fe, do rindërtoja Qabën në themelet e veta. Pra Qabja ka themelet e veta, të cilët është po themi është realitet. Por këtu futet në punë kush? Futet ai që quhet me fiku i prioriteteve ose të kuptuarit dhe të konceptuarit të drejt me fetë perceptuarit dhe të prioriteteve. E pikërisht sa i rëndësishëm është ky fik veçanërisht dhe në kohët tona. Absolutisht, veçanërisht në aktualitetin tonë. Fiku i prioriteteve dhe fiku i pasojave ose perceptimi i prioriteteve, perceptimi i pasojave konsiderohet nga dijet më të rëndësishme të shariatit islam. Gjithmonë ka qenë veçanërisht në aktualitet, gjithmonë ka qenë. Gjithmonë ulemat kanë funksionuar në bazë të fikut të prioriteteve ose perceptimit prioriteteve. Kush është po thosë vazhdimisht ka çështje që duhet përdoret vetë pejgamberi alayhis ka pas përdorur. Pse pejgamberi alayhis nuk e vazhdoi faljen e taravive? Te e vazhdoi pastaj Umar al-Khattabi radhiyallahu anhu. Çfarë tha pejgamberi alayhis? Kisha frikë se do të bëhet farz. Ne lash. U ndalu vet Kurani e ndaloi për më shumë se 2 vjet me fjalë të pyetmit. I ndaloi sahabët me pyet. Pyetja ishte legjitime apo jo? Po normalisht. Po pse e ndaloj? Sepse me fjalë do pyesnin për gjëra të caktuara, për cilat ato akoma nuk ishin gatshëm me i mbart mbi sube. Edhe i ndaloi Kurani. Pejgamberi shembulli që përmend, çfarë tha pejgamberi alayhis salam? Nëse edhe këtu kemi edhe fikun e prioriteteve, fikun e pasojave njëkohësisht. Dhe për këtë janë bërë studime të mëdha dhe unë ftoj me i fjalë që të lexohet dhe të studiohet në këtë fushë. Veçanërisht ftoj rinin, që veçanërisht këto dy fusha me i fjalë, të studiojnë dhe të lexojnë sepse janë shumë të rëndësishme edhe për, le të themi, për kushtimin personal, por edhe ndërtimin marrëdhënie me njerëzit, edhe ndërtimin marrëdhënie me i fjalë me institucionet ku ata funksionojnë. Veçanërisht ky lloj fiku, ky lloj perceptimi na duhet shumë, sepse shumë të ri futen në institucione me i fjalë duke punu edhe ngecin. Se përballen me halalin e haramin, bukur me detyrimin edhe me të ndaluarën. Njëkohësisht me i fjalë, në të njëjtën kohë mund të përballen me 10 detyrime dhe me 10 ndalesa. Edhe nuk di se ku t'i japi prioritet. Normalisht kjo kërkon studim, kërkon punë. Çfarë tha pejgamberi alayhis salam? Një hadith që i përmbledh të dyja perceptimet. Nëse populli jot do të ishin akoma të rinj në fe, shive, kur është lirua Mekka në vitin e 8, kur e tha këtë pejgamberi alayhis salam, ditët e fundit të jetës vet. Nëse populli jot do të ishte akoma i rinj në fe, mund të kishin kaluar 1 vit, 2 vjet, ëh? Pa shkoj që sa përparësi ka dhënë pejgamberi gradualitetit, sepse edhe perceptimi apo fiku i gradualitetit, fikët të darruj, perceptimi i gradualitetit është një nga fikët me i fjalë dhe dijet më të rëndësishme të aktualitetit tonë. Dhe ka qenë gjithmonë që në kohën e pejgamberit alayhis salam, sepse bazat ai i ka hedhur alayhis salam. Do të kisha, çfarë kisha, nëse populli do të kishin qenë akoma të rinj në fe, Qabën do ta kisha shemb. Do ta kisha kthyer edhe një herë në themelet e Ibrahimit. Ne kemi thënë edhe një herë më duket që rrethi i bardh, bukur,
rrethi i bardh nga ana e Shamit, pra nga aspekti nga ana veriore me fjalë, është me fjalë brenda Qabes, edhe aty nuk lejohet me bë tavaf. Ta duhet me bë nga jashtë. Po e lanë arabët në kohën kur lindi pejgamberi alayhis salam ose në kohën e rinisë pejgamberit, e lanë arabët sepse thanë me fjalë që ne do e ndërtojmë Qaben vetëm me pasuritë halal. Dhe s'kishin pasuri për ta përfshirë dhe e lanë ashtu nga jashtë dhe vendosën vetëm shenja. Dhe tha pejgamberi nëse do të kishin qenë akoma të rinë në Islam, do ta kisha kthy prapë në themelet e Ibrahimit edhe derën do të kisha ul për tokë, se dera për tokë ishte, do të kisha hap dy dyrë, një për të hyrë dhe për dalë që të kishin mundësi me gjithë tjerët. Bukur, por nuk e bëri pejgamberi. Pse nuk e bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kujt i dha prioritet? I dha prioritet imanit të atyre njerëzve, se s'do të mos provu imanin. Mbi ndryshimin material me fat, po te tek fundit është Qabe. Pejgamberi nuk e cënoi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e cënoi. Edhe po ta ndjekim jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me një jetën e studimit kësaj dije, do të shikojmë se jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është e mbushur me dhjetra dhe me qindra raste. Kemi ayatën kuranore ku thotë Allahu më shumë wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fa yasubbu Allaha adwa min ghayrin. Mos i shani ata që ata adhurojnë me i fjalëve Zotit, se pastaj ata do të shajnë Zotin tuaj pa argument. Këtu ti kemi të dyja, edhe fiku i prioriteteve dhe fiku i pasojave. Të dyja bashkë. Do të na prioritet diçka e. Bur, ajeti kuranor që për mua është një nga argumentet më madhor për fikut prioriteteve. La ikraha fi din. Ka të bëjnë rrushën min ghayr. Nuk ka imponim fe. E vërteta nga e kota janë dallu. Dhe ky për mua është nga argumentat më të fuqishëm. Kujt do japësh prioritet? Faktet me i faqe e po bën shirk, apo do japësh prioritet lirisë? Këtu Kurani ka dhënë prioritet lirisë. Pra disa gjëra nuk mund t'i definojnë vetë. Absolutisht. Do t'i referojmë Kuranit. Kurani i ka dhënë prioritet lirisë. Ti e shef ti që po bën shirk. Bukur, a do e ndalosh? Do mundohet ta kurosh? Absolutisht po. Do të detyrosh asnjëherë. Nëse e shef ti duke bën shirk, e ke për detyrë ti thush, kjo është tauhidi. Kjo është e vërtetë. Është detyra jonë si muslimanë, kjo është e vërtetë. Dhe telefoni kjo është misioni jonë. Ti tregon njerëz të vërtetën. Do ta detyrosh, nuk ke shans. Pa cënuar lirinë e Bukur, edhe këtë nuk e bën për diplomaci. Po jo, sepse Allahu të ka ndaluar. I ka dhënë prioritet kujt? Lirisë. Le ta gjykoj vetaj. Le ta gjykoj vetë, i ka dhënë prioritet me fjalë lirisë. Prandaj me fjalë, le të kthehemi tek tema jonë, tek thelbi, sepse normalisht edhe këtu ishim tek thelbi. Polemikat, një nga gjërat, nga damet më të mëdha që bëjmë polemikë kush është se shkput vëmendjen nga çështjet dytësore, nga çështjet parsorë, dhe e orienton me fjalë dhe e sposton ose e transferon me fjalë vëmendjen tek çështjet dytësore, dhe këtu kemi me fjalë humbje energjish të mëdha. Humbje energjish me fjalë të mëdha, si më thënë, edhe le të themi prapambetje, si më thënë, dhe denigrim. Profesor, Zoti shpëlef, ne jemi në atë rrugtimin tonë që jemi duke detektuar ato çka janë më parsorë për shoqërinë tonë për të arritur po themi në një stad tjetër pasaj social, dhe kjo është një përpjekje me cilën e lutim Zotin që të jemi rrugtimin e dur, për gjetur ato që janë baza dhe themele për të vazhduar dhe për ndërtuar pasaj edhe ato që janë degë dhe çështje dytësore. Zoti shpëlef profesor për gjithkohën që edhe ju inshallah. Miq, këtu e mbyllim emisionin e sotëm dhe ajo çka mund të kuptojmë nga po themi thelbi i këtij emisioni është që pikërisht në shoqëri ndoshta do të jemi detyruar që të heqim dorë nga disa çështje që edhe pse mund të konsiderojmë të rëndësishme, por kur i krahasojmë me çështjet thelbësore, me çështjet parsorë, po themi vlen që ato për një moment të ngelen anash për të rëndësi pra çështjeve të cilat na mundsojnë sigurinë sociale, kohezionin social dhe përmes cilat pastaj mund ndërtohen vlerat më të mëdha. Zoti shpëlojë që na ndoqë. Selam aleikum dhe miru takofshim.